ta nuk kanë smuje, shumë rrallë smuhet busha. Është lop e fortë, e qëndrushme është, e qëndrushme. Ujku zgudzon me hinë këta busha, se e sulmojnë këta. Ka 5 maj i qojmë në bjeshkët e sharit, edhe i majmë atje të eri kur bjenë bora. Kur bjenë bora i shtektojmë të poshtë. Këtu pinë ta në kohën në përë dëmëkonë? Në për ljumej, në për... Në për burimet, që boron ujë. Kër nuk është i pasër, nuk e pinë ta. Nuk e pinë. Se pinë. Mishi preferohet ma shumë të kafshë që ushen vetëm me kullosë, që edhe qumshtin e kanë më të... Sidomos rrasët e bushtë japin pak qumshtë, po japin ma kvalitet. Kur farëndime, përveç qëtinve subvencioneve, kur farëndime qëtër. Subvencionet jenë të njëjta, si kur ato që i mojnë, si kur kretë, po. Si kur ti bushën. Kjo busha është pasuri komptare.